Atëherë mi mbrëma të gjithëve, ju falenderojmë për mirëseardhjen tuaj. Do të flas në emër të gjithë kolegëve të mi pa përjashtim. Dua të bëj një përshëndetje shumë speciale për Sajmir Gjambazin, ka mundësuar këtë eveniment vetëm për ne sonte, edhe për ju. Bashkë. Ju falenderojmë. Hajde, bëjmë. Shpidim dhe fundi dashuris, si me të shpidim.